Përshëndetje të gjithve. Situata e rënduar e motit më detyron sot që të kem një komunikim informues me të gjithë qytetarët për t'u dhënë disa të dhëna të cilat do t'jenë të rëndësishme për ditën sot apo për ditët në vazhdim. Kushtet atmosferike të rënduara me temperaturat të cilat do t'arin limite rekord në këto momente, do të kenë gjithashtu dhe rreshje dëbore në zona duke nisur nga Veriu dhe më pas në lindje dhe në juglindje, por edhe rreshje shiu gjatë gjithë këtyre ditve. Ajo që është më shumë shqetësuese janë temperaturat për të cilat janë dhënë informacione dhe unë nuk po i referohem për të mos krijuar konfuzion, por priten temperatura minus, pothuajse në të gjithë Shqipërinë, madje edhe në ultësirën perëndimore. Për këtë arsye do ta nis nga infrastruktura. Të gjitha akset nacionale janë të aksesueshme. Të gjitha kompanit janë në teren dhe kanë marrë masa për të mbajtur këto akset të hapura pas një lloj ndalimi. Megjithatë, unë dua t'i bëj thirrje të gjithë drejtuesve të automjeteve se është shumë po shumë e rëndësishme që ju të tregoheni të kujdesshëm. Të ecni me ngadalë, të keni në pajisjet që duhet për rastet e tilla, pra kur ka ngrica dhe dëbor, si që janë zingjirët, apo mbi të gjitha të vendosni rripin e sigurisë. Ne do t'ju garantojmë të gjitha rrugët e hapura, edhe rrugët dytësore, si që janë ato të verilindjes, apo të veriut, apo të lindjes, të cilat shpesher kanë problematika, ne do të punojmë ditë e natë për t'imbajtur të hapura. Është bërë kriposja të gjithë akseve, por na duhet bashkëpunimi juaj në këto momente. E duhet thënë dhe diçka tjetër, me këto temperatura, unë e di që edhe fëmijët do t'ju kërkojnë që dilni nga shtëpia dhe që shkoni në zona malore, aty ku ka dëbor apo aty ku mund t'argëtoheni. Por nuk është të rastin në 5 ditët e ardhshme. Pasi me të vërtet, do të kemi temperatura të ulta, minus rekord, të cilat do të krijojnë probleme si për drejtimin e automjeteve, ashtu edhe për kushtet të tjera të sigurisë rrugore. Gjithashtu, më duhet t'ju jap një informacion të detajuar për sa i përket energjisë në kushtet e këtyre agjendve atmosferik kaq të vështirë. Ne kemi marrë masat në të gjithë Shqipërinë, operatorit transmetimit ose të, OSHE-ja edhe Keshi janë në gatishmëri. Në Kaskad jemi duke prodhuar në fushi të plotë. Megjithatë, rritja e kërkesës, e cila është e madhe, e kemi nisur muajin janar me 14.000 megavator kërkesë ditore, ndërkohë që sot dhe në ditët e vazhdim parashikohet që të kemi 24.000 megavator kërkesë ditore. Pra si që kuptoni rreth 70-80% më shumë. Gjë e cila do të bëjë që të kemi një presion shumë të madh mbi sistemin energjetik dhe përveç prodhimit Kaskadës do të na duhet sigurisht të drejtohemi importit. Megjithatë ne kemi marrë masat e duhura për të furnizuar të gjithë qytetarët, të gjitha bizneset kudo që ndodhen në territorin tonë. Duhet kuptuar që për shkak të kushteve atmosferike shumë të rënduara, për shkak të erës së fuqishme, temperaturave minus shumë të ulta, por edhe dëborës që do të bjerë në rajone të ndryshme, mund kemi dhe avari gjatë këtyre 5 ditëve, të cilat ne do të mundohemi me të gjithë njerëzit tanë që janë kudo të shpërndarë në për Shqipëri, në gatishmëri në këto momente, që ti sistemojmë sa më parë, që të kthejmë rrjetin energjetik me një herë në çdo banesë, në çdo biznes, megjithatë kërkohet mirëkuptimi juaj. Do të kërkoja edhe diçka tjetër. Pikërisht për shkak të konsumit të madh, pikërisht se çdo familje do të kërkojë që të qëndrojë në të ngrohtë apo dhe industria do të duhet që të ofrojë më shumë shërbime në këto ditë të ftohta. Do të kërkojë që të jemi të kujdesshëm, të mos të shpërdorojmë energjinë. Të mundohemi dhe të kuptojmë që kjo është një situatë jashtëzakonshme dhe në vendin ton ne po punojmë që gjithçka të jetë normale. Mos harojmë që qeveria shqiptare ka vendosur që të mbrojë të gjithë konsumatorët, qofshin këta familjar, bizneset e vogla apo bizneset e mesme nga kriza energjetike. Kështu që së bashku në këtë moment ne duhet të shndrojmë këtij sulmi, këtij sulmi natyror, i cili do të zgjasë pak ditë, por që do të na vëjë në një sprovë të re. Atëherë edhe një herë kërkoj vëmendjen tuaj. Për të gjitha rrugët në territorin e Shqipërisë që ne do t'i mbajmë të hapura, autoriteti rrugor shqiptar është në krye detyrës. Për të gjitha kushtet energjetike të cilat do të jenë të vështira, për shkak kapaciteteve të shtuara që do të kërkohen nga qytetarët, por edhe për shkak të kushteve atmosferike që do të krijojnë avari. Ne do t'ja dalim edhe në këtë sfidë që kemi me motin, por padyshim duam edhe mbështetjen tuaj. Ju uroj të gjithëve fundjavë të mbarë. Qëndroni të sigurt, kujdesuni për veten dhe për familjarët tuaj. Na duhet të jemi të kujdesshëm në rrugë dhe të kushtojmë energjinë elektrike.